tema tjetë. Pritner, oj hon, mos o përzi bre profesionalizëm bre hon bre. Tema për ditën e sotme është se cila, cili është arsyetimi ose çka ju thoni njerëzve që i keni borxhe dhe thirrën telefon. Me tani borxhe. Nëse nuk i ki parët për me ja kthy, çka ju thoni njerëzve? Këta që më kanë borx, thoin më ka prish vetura, jam te mjeshtri, po më kushton çika. Unë e pam drejt zotën, borx nuk i kam kërkuj, po njënë mi ka gjatë 12 mire, a ka fatime. Korrekt, me një pëzimi që nere jena, po kërkuj si na borx. O, burë, veç, sa të vjen i 15, a po këpëtë se sa të jena më duket me 7, a me 8. Me 7, po me të parin poteti, qështash? Po, me të 15, nëne, ma shtyj një aj muhe, unë pëta shtyj ty pak. Ah, ne bre, po ma shtyj një pak. Borx, kërkuj, vëlloj, asum ko, asikom. Ja, si kam hizh veç allojt, ja kam... Ju lutëm, mundësisht porët sët jash pjetin. Porët jash pjetin? Jo, ka dole. Hajde shlirë mërë shpirtin. Po, lojnë, vif shpirtin, ja? A ki qa bën me to? Po, është i zi.